Mangësi të shumta, në disa raste blokohet totalisht sistemi i aplikimit, demotivimi bashkëdhetarëve. Kështu e përshkruajnë procesin e regjistrimit të diasporës Alianca për Shqiptarët. Bujara Abazi nga kjo parti vë në pa disa nga problemet me të cilat po përballen aplikuesit, ndërsa kritikon Entin Shtetror të Statistikave që ende nuk ka dalë me sqarime se kur mund të pritet zgjidhja e këtyre anomalive. Shqetësues është fakti që kozgjatja e regjistrimit është një proces shumë i komplikuar dhe problemet e sistemit ndikojnë në demotivimin e qytetarëve tan për të regjistruar. Për shembull, si problem paraqitet adresa elektronike, sepse aplikuesi duhet të pres nga 5 deri 10 orë për të marrë kodin e veçantë, por ndodh që edhe fare mos e merr. E kjo është arsyet që shumë qytetarë tan pas 3 ose 4 tentimeve heqin dorë nga regjistrimi. Ajo më tej deklaroi se si mangësi është edhe ajo që në sistem përzihet përkatësia etnike me atë fetare. Ka edhe raste kur përkatësia etnike dhe fetare përzihen. Për shembull, te grafa e përkatësisë etnike është futur edhe opsioni maqedan musliman. Pyetja jon publike është: a është kjo përkatësi etnike ose fetare? Edhe më shqetësuese është fakti se për shembull, kur zgjedhin përkatësinë etnike shqiptar, në rast se aplikuesi kthehet një hap mbrapa për të plotësuar grafe tjera, me automatizëm ndrohet përkatësia etnike nga vetë sistemi. Nga kjo parti kërkojnë nga enti që të marrin masa dhe të sanojnë problemet, ndërsa nga enti janë lavdruar se procesi i regjistrimit po ecën në pajtim me pritshmëritë e tyre. Regjistrimi i fazës së parë do të kryhet më 21 mars.